Selam aleykum. Aleyküm selam. Savaş makat heştia kundrejt zulumit. Heshtra kundrejt zulumit logaritet nga mëkatet e mëdha, madje edhe është njëra nga mëkatet e cila sjell me automatizëm mallkimin e Allahut Azza wa Jall. Mu për këtë Allahu Azza wa Jall tregon se njëra nga popujt që Allahu i ka mallku janë edhe bini Israelit, shkaku i një arsyeje që shpesher njerëzit edhe e neglizhan. Thotë Allahu Azza wa Jall kanu la yatanahuna munkarin fa'aluhu le bi isma kanu yafalun. Ata pra bani Israilit nuk ndalonin nga të këqija që i shifnin dhe i bënin të tjerit, le bi isma kanu yafalun, e sa veprat shëmtuame që kanë apo sa veprat shëmtuame që kanë bërë ata. Andaj mos intervenimi në punë të këqija është sikur se mos intervenimi me një smundje cila është ngjitëse. Sepse e keqja është një smundje ngjitëse e cila përcjellet prej tek një njeriu tek një njeri tjetër, prej tek një popull tek një popull tjetër, prej një shtet në një shtet tjetër. Andaj obligimi joni është që mallkimi i Allahut mos ta kaplon na ndajt këqijave që i shohim, padrejësive që ndodhin në vetveten tonë, në rrethin tonë, në mahallën tonë, familjen tonë, në qytetin tonë, shtetin tonë, madje edhe në botë, për të gjitha duhet të e përcjellim mesazhin tonë dhe të shpjegojmë se një veprim i tillë është i keq, i ndaluar, është zullum, pa drejtësi dhe e keq e cila është gjithë përfshirëse dhe i dëmton të gjithë njerëzit, pa më parasysh besimit të tyre, pa më parasysh ideologjisë tyre apo racës dhe ngjyrës tyre. Andaj Muhamedi sallallahu alajhi në formë direkte urdhëron besimtarët, thotë kush prej jush e sheh një të keqe, le të ndalë atë keqe me dorën e tij. E sheh një gur në rrugë, largoj gurin me dorën tënde se ke mundësi me bëj një veprim të tillë. Po s'mundesh, atëherë thotë ndaloje me gjuhën tënde. Fal, trego se çati është një pengesë, është një keqe, një ndodhi, një padrejtësi që duhet të largohet. Me siguri do të paraqitet dikush i cili ka sens, i cili ka zemër të gjallë dhe ka vullnet për të mirë që do të shkojë dhe ta largon atë të keqe. Po nuk mundesh as me gjuhën tënde, atëherë më e vogla që mund të bëjmë është që na me zemrën tonë dhe me lutjet tona të mundohemi ta lutemi Allahun, ta lutim Allahun që Allahu të largon ato të këqija. Andaj një popull e ka plën mallkimin e Allahut kur ai popull nuk ndalon nga e keqja dhe nuk i jep përgjigje të keqës dhe nuk reziston ndaj të keqës. Sepse kjo më është një kancer, një smundje, një smundje ngjitse, një epidemi si të thuaj, që për një kohë shumë të shkurt të gjithë do t'i kaplojë e keqja. Sikur se zjarmin, nëse zjarmin nuk dalim me shim kur e kaplon komshin ton i cili është ngjitur me shtëpinë ton, ai zjarm do të përcjellet tek shtëpia dhe tek kulmi jon. E keqja zullumi është sikur zjarmi, që nëse nuk e ndalen, do të përcjellet edhe tek ne. Por edhe nëse është larg, tymi aty zjarmi gjithve do të na mbyjë, do të na helmon. E keqja është kështu. Ndonjëherë unë shoh njerëz, shohin tek qija aty dhe këtu, thotë, "Ah, çka më hinuth. Se kam gajlën, s'm rrok më, unë jam mirë, rahat." Tymi asaj i keqe do të roke ty. Domi asaj të keqe do të roke ty. Dhe pasojat e qasaj të keqe do të roke në dhe ty. Shembul konkret e kemi tani për disa shtetet që janë rreth Gazës dhe rreth Palestines, që thonë na jemi larkë. Themi atymve, po gjitha ato bomba, gjitha ato tonelatët e eksplozivit që hudhen aty, mendojnë se nuk do të kenë pasoja negative në shëndetin e shteteve fqinje. Me do e mos, dijen pasojat e këtyre hemikaleve dhe këtyre armëve dhe të ndaluara që përdorën aty. Krahas asaj që këtu më bëhet fjalë për një gjenocidin, edhe pse tema jo nuk është aty, andaj secili prej nesh nga kondi vetë të keqen duhet të e ndalon. Secili nga kondi vetë, nga forme vetë, nga profesioni vetë, nga pozita e vetë, duhet të lufton të keqen që mallkimi i Allahut mos na kaplojë gjithve neve. Allah na ruajt nga çdo e keqe dhe na vet disoft në përcjelljen e çdo rrugës së mirë. Dikush hoç e sheh zullumin, e pranon mirë, po friksohet ta ngrej zonën. Tutet se do ta kaploj edhe ata zullumin.
Për sa të dhe nuk reagon. Ky besim dhe ky konstantim është i gabuar. E kundërta është e vërtet. Se nëse nuk e ngrisim zorin gjithë së bashku, kjo heshtja jon jep mesazh se e ke që është në rregull dhe se është ajo që duhet të jetë. Atëherë të ka kaplu ti dhe ty familjen tonë dhe pasardhës së tu dhe gjithë vendin tonë të ajo e keqe. Kur na reagojmë, kjo është një alarm i cili alarm të regon se populli dhe popullata dhe njerëzimi në përgjithësi janë kundra asoj të keqe dhe vetëdijsohet edhe i keqin do njerë. Shifeni, sikur mos të ishte intervenimi i njerëzve të mirë, i keqi kur nuk në ndalështë nga e keqe. Dhe kemi bisedu në shpesher me njerëz që kanë qenë në rrugë të këqia. Gjithë një në karjerën e tyre dhe në historinë e tyre gjendet një njeri i mirë, një moment i mirë, i cili e ka vetëdijsu se është në rrugë të keqe. Dhe gjithë një, pikërish këta njerëz që kanë qenë në rrugë të këqia, njerëzit që i mallkojnë janë pikërish ata të cilët i kanë përkrah në punë të këqia që i kanë bërë. Ato i mallkojnë, thënë, ato më kanë marrë në qafë. Ato më kanë mshu shpindës që themi na, së më ka thonë kur se e gabe. Njerëzit që më shumë t'i urejnë, janë ata të cilët i kanë duar trokit këtyre kur kanë qenë në rrugë të keqe. Dhe njerëzit të cilët më shumë t'i duan, janë njerëzit që i kanë kritiku kur kanë qenë ata në rrugë të keqe. Se që ajo kritik ka qenë shkak dhe arsye që këta njerëz të pendon, të përmison dhe të e shpëtojnë veten, të shpëtojnë familjet e tyre, të shpëtojnë gjithë njerëzimin nga e keqa në cilën kanë qenë ata personisht. Allahu subhanehu ve te. Amin, Zoti ju ndaloft. Amin.